Do zhvilloj tani një bisedë me kolonel Dritan Demir e kolonel Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëre, a pritej një sulm i tillë i Iranit ndaj Izraelit? Padyshim që pritej, sepse Irani prej disa ditësh e kishte paralajmëruar këtë sulm. Thjesht ngelej vetëm koha dhe strategjia që do përdorte, pra kompleksi i sistemit armatimit që do realizonte këtë sulm. Pritej dhe Irani u tregu shumë i zgjuar nga ana diplomatike, të paktën paralajmëroi Shtetet e Bashkuara të Amerikës 72 orë përpara, komunikoi me Turqinë, Arabinë Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Jordanin. Pra duket qartë që në gjykimin tim, në analizën time, Irani nuk kishte qëllim që të shkaktonte një dëm të madh, pra ta provokonte më tej, por thjesht të justifikoi para grupeve proxy dhe popullit tij. Pra duket si është një sulm i mirëfillt apo një reagim i sforcuar për atë që ndodhi në Damask, për atë që po ndodh në Gaza, për të thënë që shiko edhe unë po reagoj, e bëra timen dhe tani do rrim gjithë palët. Si u duket ky sulm? Shumë e sakt kjo analizë që sa po thatë ju, duke marrë në konsiderat situatën politike, ekonomike dhe sankcionet e rënda në Iran, duke marrë parasysh humjet e rënda gjatë këtyre 6 muajve të grupeve proksi që mbështeten drejt për drejt nga Irani, i duhej Ayatollah Ali Khamenei që tregoi spari përpara botës shia, përpara Arabisë Saudite, Emiratet Bashkuara Arabe, përpara botës muslimane që unë do reagoj, dhe së dyti edhe përpara popullit ti dhe përpara aleatëve të ti që unë reagoj. Dhe për t'i dhënë edhe një mësim Izraelit në thojza, që nëse e shkel movin e kuqe, unë të sulmoj në mënyrë të drejtë për drejtë. E qartë, me gjitha të reagimi ushtarak i Izraelit u godit nga dënat rreth 300, më shumë se 300 dronë dhe raketat lëshuara nga Irani, u arritën të rëzohen rreth 99% e tyre. Si ishte reagimi? U testua sistemi mbrojtës i Izraelit dhe a ishte efikas? Gjykoj që dy janë aspektet që duhet të përmendim gjatë kësaj bisede. Spari, niveli i përdorimit, pra sasia e përdorimit të këtyre armëve, i cili ishte shumë i madh, ishte mbi 300, dhe filloi të përbëhej mbi, vala e parë ishte me dron sulmi, vala e dytë me raketa balistike dhe vala e tretë me raketa kruz. Së dyti ishte një strategji e kopjuar komplet nga strategjia ushtarake e përdorimit që përbën sot ushtria ruse gjatë konfliktit në Ukrainë, pra për të parë testuar sistemet e mbrojtjes ajrore të Izraelit, i cili përbëhet nga 5 sisteme, sistemi Iron Dome, sistemi Iron Beam, sistemi Arrow, David Sling dhe Patriot, të cilat kanë përgjegjësi për lartësi të ndryshme. Dhe së fundi ishte për t'i treguar që në rast se do vazhdoni të kundërpërgjigjeni ndaj aseteve dhe ambasadave tona ose ndaj pikave tona strategjike në rajon, ne kemi mundësi që të realizojmë një sulm me përmasa edhe më të mëdha. Dhe për ta përmbyllur, unë gjykoj që nuk është asgjësu 99%, pasi në rasë analizojmë 301 sisteme që janë përdorën sulm, 15 nga cilat kanë rënë në bazën aerore, ne vatim i bie që një pjesë e këtyre raketave kanë dëmtuar një pjesë të bazës strategjike ku ndodhen avionet F-35, dhe F-15, të cilët në fakt janë edhe përgjegjës për ekzekutimin e sulmit në Damas, dhe së dyti, duhet mos harrojmë që Irani ka raketat të tjera dhe më të sofistikuara, të cilat me sa duket nuk ka dasht, si pasoj e mos dëshirës për ta eskalu situatën, nuk i ka përdorë. Dhe këtu, për jo sjell për shembu dy raketa, fata një, fata dy, por edhe sisteme tjera raketore, të cilat nuk kanë qenë pjesë e këti sulmi. E qartë, si është forca ushtarake e dy vendeve, kolonel? Sepse ju e thatë edhe po lexoj analiza sot, natyrisht që Irani ka lidhje me Rusinë dhe duket se ka një armatim rus. Ka shumë ekspert apo njerëz analist që e njohin, janë ekspert dhe njohin shumë mirë ekspertizën ushtarake, cilët thonë që janë sisteme të vjetruara, është jo moderne mënyra se si po organizohet apo si po prodhon ushtria ruse, kampi rus. Përballë është natyrisht superfuqia amerikane. Izraelitët natyrisht kanë sisteme shumë të forta dhe kanë blerë tek amerikanët, apo me amerikanët bashkunojnë për sa i përket armatimit. Si është fuqia ushtarake dy vendeve?
Nga ana teknologjike, Irani ka avancuar në një mas të madhe në duke marrë parasysh edhe sanksionet e tmerrshme që me të cilat po përballet prej 3-4 dekad, prej ka më shumë se 4 dekadash. Nga ana tjetër Izraeli kuptohet që është fëmia i vogël i Amerikës, më thojza, që do të thotë çdo teknologji që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli ka, por në shtesë të teknologjisë amerikane, Izraeli shquhet si vendi me teknologjinë më të zhvilluar industriale, ushtarake, por jo vetëm në rajon. Por, po të mos ishte mbështetja politike, teknologjike, ekonomike dhe ushtarake e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli nuk do të kishte qenë i aftë të vazhdonte konfliktin madje dhe me Hamasin. Dhe në rast të një përplasje midis Iranit dhe Izraelit, në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do përfshiheshin, Izraeli do ta kishte të vështirë dhe e vetmi superioritet absolut që ka Izraeli në raport me Iranin është forca e saj ajrore dhe struktura dhe sistemet e inteligjencës. Mund të thoja edhe raketat edhe sistemi raketor, por nga ana tjetër fuqia deterencës Iranit është shumë e madhe, spari bazohet mbi përdorimin e grupeve proxy, mbi 28 grupe në një sasi mbi 450.000 milic në Siri, në Irak, në Beirut, në Jemen, në Palestinë, dhe së dyti forca raketore e fuqishme balistike që ka Irani dhe sistemet e dronëve. Dhe në rast se do të kishim një përplasje mes këtyre dy aktorëve, kryesor shtetëror, pa përfshirjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe mbështetësve të Iranit, atëherë unë do të thoja që aty qëndrojnë dëmet. Pra do kishim një sulm nga një krah, do kishim një sulm edhe më të fuqishëm nga ana e Iranit. E qartë, ka ekspert që thonë se ky sulm shënoi një kapitull të ri në histori. Megjithatë, diplomacia gjatë këtyre 24 orëve të fundit është treguar e rezervuar. Kam parasysh sekretarin amerikan Blinken, i cili gjatë një takimi ka thënë se nuk do të Shtetet Bashkuara nuk kërkojnë asnjë përshkallëzim të përkeqësimit të marrëdhënieve me Iranin, por do të vazhdoj që të mbrojë Izraelin, një fjali shumë diplomatike, shumë në ekuilibër. Njëtën gjë ka bërë edhe Britania e Madhe, si kryeministri edhe dhoma e lordëve sot e kishte mendjen dhe thanë të përqendrohemi te situata në Gaza ku ka një uri shumë të madhe, situata është e rënduar etj etj. Italianët gjatë mbledhjes së G7-s thanë që ne do të vendosim më shumë sanksione po të jetë e nevojshme. Pra duket se diplomacia po qëndron shumë e rezervuar. Ky qëndrimi i diplomacisë i aleatëve në fakt të Izraelit, kaq në ekuilibër, është një sinjal për Izraelin dhe për Netanyahu që mos ketë përshkallëzim? Pa diskutim, sepse edhe Perëndimi, edhe Franca, edhe Britania e Madhe, po edhe vetë presidenti Biden janë në një telash të madh me dëmtimin që i ka bërë fushata ushtarake, vrasjet masive, shkelja ligjeve ndërkombëtare në mbi 2-3 mijë raste e Izraelit gjatë konfliktit në Gaza. Dhe janë atë që quhet në anglisht damage control, pra duke u përpjekur që ta përmirësojnë sa më shumë të jetë e mundur. Dhe në këtë kontekst, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë investuar jashtë mase në qetësimin e situatës, nga një anë dhe nga anë tjetër, ndërhyrja e presidentit Putin para 48 orëve, i cili pra e emëroi presidentin Biden, në rast se ju përfshini drejt për drejt kundër Iranit, atëherë edhe unë do të përfshihem në drejt për drejt, dhe këtu do të shtojmë edhe një nga vendet më të mike që ka Irani, Republika Popullore e Kinës, e cila është një fuqi tashmë e konsiderueshme ekonomike dhe ushtarake, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të shmangin me të gjitha format dhe metodat, pra duke përdorë kryesisht mjetet diplomatike, që të mos ketë një përplasje midis këtyre dy aktorëve kryesor, pra Federatës Ruse dhe Kinës, të cilët tashmë janë në një marrëdhënie strategjike me Iranin.
E qartë, mendoni që Netanyahu, duke qenë se ka një problem politik të brendshëm, është gjithmonë një presion shumë të brendshëm, mendoni që mund të luajë me ndërkombëtarët pikërisht në këtë moment, duke thënë që shikon mund të përshkallëzojë konfliktin, hap një konflikt të ri, pra më mirë më lini mua, le ta themi kështu thjesht, më mirë më lini mua në pushtet dhe mbaj këtë qetësi, sepse përndryshe un hap një konflikt tani me Iranin që ju nuk dini se si do të mund ta mbyllni pastaj, hapet një spirale. Mendoni që mund të luajë me këtë kartë Netanyahu? Nuk besoj që lunë me këtë kartë, pasi jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po një pjesë e perëndimit tashmë e kanë identifikuar në mënyrë jo të drejtë për drejtë, po që Netanyahu nuk është zgjidhja në politikën e brendshme të Izraelit, është problemi. Dhe këtë nuk e themi as unë as ju, por e thot vetë populli Izraelit. Netanyahu po përpiqet me gjitha format të qëndrojnë pushtet të gjithë këtë fushat intensive e bën në Gaza. Shkeljen e vazhdueshme të gjithë ligjeve ndërkombëtare dhe konventave ndërkombëtare. E ka bërë me vetëm një qëllim, pasi fushata e tij ushtarake është një dështim spektakolar në Gaza. Imagjinoni një aktor jo shtetror përballë një superfuqie ushtarake rajonale, e cila mbështetet drejt për drejt në të gjitha fushat nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Franca dhe Gjermania, e cila nuk ka qenë aft të vendosë situatën nën kontroll, as në pjesën veriore në Gaza City, as në pjesën qendrore në Khan Yunis, aq më tepër në pjesën jugore në Rafah. Dhe pa diskutim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë këto shtete që sa thash pak më lart janë shumë të interesuar që ky konflikt të mos përshkallëzohet në mënyrë që të mos futen vende të tjera të fuqishme, dhe pasi është e papërballueshme nga ana ushtarake dhe financiare një përhapje e konfliktit dhe do të ishte shumë e vështirë për ta kontrolluar. Mendoni që gjithsesi mund të ketë një përshkallëzim të një natyre të caktuar të konfliktit apo me kaq gjithçka mbaroi? Ngelet për t'u parë, por përgjatë 6 mandateve në pushtet, presidenti, kryeministri Netanyahu ka pas vetëm një objektiv strategjik. Futjen, duke përdorë të gjitha format, metodat, provokimet, apo edhe vetëm mbrojtjen në një pjesë të madhe të rasteve, që të fusi Shtetet e Bashkuara të Amerikës përballë Iranit. Netanyahu dhe IDF-i më shumë se asnjë tjetër e ka të qartë fuqinë e Iranit. Dhe më lejoni t'ju siguroj për diçka, që i gjithë ky sulm, i cili është një përmasave shumë të mëdha nga ana e Iranit, ka qenë një sulm i cili është përdor për të justifikuar për para popullit dhe për para aleatëve ti goditjen në ambasadën, në konsulatën në Damask. Por Irani ka aftësi dhe kapacitetet tjera e të cilat mund t'i përdori me shumë më tepër sukses se sa ky sulm i parë. Dhe për këtë qëllim, vetë ministri jashtëm iranian kishte kontaktuar nëpërmjet kanaleve zyrtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke i informuar 72 orë para sulmit që do ekzekutojmë këtë lloj sulmi me këtë lloj mjetesh. E qartë, dhe mënyra duke krijuar gjitha kushtet që të mos bëjë një dëm i madh i cili mund të eskalonte situatën më tej. E qartë, një njoftim zyrtar, një njoftim përmes Turqisë. Pra u duk sikur un po nisem t'ju godas, po ju më prisni se un do vit t'ju godas, e thën thjesht. Absolutisht. Tani, është një konflikt në ongoing, pra një konflikt i vazhdueshëm që ka mbetur në stagnacion në Ukrainë. Askush nuk e di se si do mbyllet, u hap, por askush s'di si do mbyllet. Mendoni që duke pasur parasysh Ukrainën, i cili është një konflikt që po gjeneron vetveten sepse vërtet vin armatime, por janë Ukraina si ata që po vriten çdo ditë, nuk dihet se si do shkojë deri në fund. Mendoni që nëse do të niste në botën arabe një konflikt i tillë, do të ishte i ngjashëm me atë të Ukrainës apo do të kishte një përfshirje të një natyre tjetër? Janë dy konflikte të cilat realizohen në dy zona gjeopolitike të ndryshme, ku interesi është i ndryshëm. Një pjesë të analizës ne mund ta bëjmë, por një pjesë të analizës edhe nuk mund ta bëjmë për shkak se krijojmë keqkuptime. Unë gjykoj që përfshirja amerikane ishte shumë pozitive. Krijimi një koalicioni prej 45 shtetesh për ta mbështetur ushtrinë Ukrainës në të gjitha sektorët, jo vetëm sektorin e mbrojtjes, por edhe diplomatik, ekonomik, por jo vetëm,
dha rezultatet e duhura për aq sa ishte e mundur. Përgjigjet e kësaj pyetje më mirë se askush tjetër i ka dhënë komandanti i komandës qendrore amerikani, komandanti i cili zona e përgjegjësisë së cilit është edhe Eurazia, ku bën Federata Ruse, i cili jo më larg se 3 ditë më parë tha atë që ne kemi thënë gjatë 2 vjetëve, që Federata Ruse është dëmtuar vetëm një sasi më pak se 10% dhe ka kapacitete të qëndrueshme, shumë të fuqishme ushtarake dhe përveç kësaj është përmirësuar ndjeshëm duke i përshtatur sistemet e saj të armatimit, duke i përmirësuar në raport me aktivizimin e pajisjeve dhe sistemeve raketore, por jo vetëm të dhëna nga Perëndimi. Duket qartë që sipas General Cavolit, ushtria ruse është e fuqishme dhe ka aftësi për ta vazhduar. Pra e thënë jo nga goja ime, por nga goja komandantit më të lartë amerikan përgjegjës për situatën në Europë. Kolonel, faleminderit, është kënaqësi të bisedosh gjithmonë me ju, do të jeni gjithmonë i mirëpritur. Faleminderit. Faleminderit edhe ju.